Dhaulagiri ka qenë ekspedita me ma s'shumti sfida emocionale, për faktin që kur kom shku tentimin për herë të parë, unë e kom humb babën. Babi jem ka qenë njeri që më ka dhonë ma s'shumti forcë dhe ka qenë idoli jem i jetës, njeri që nuk nuk është i pazavendësueshëm, dashuria e tij, prezenca e tij edhe çdo ditë prej atij momentit, ai çdo ditë është prezent me mua dhe më jep mu shumë forcë me vazhdu ma tutje. Në ndërkohë, sikurse edhe përmende ma herët, unë Dhaulagiri jam kthy edhe kom gjetë, e kom arrit majën për të tretën herë, edhe jam, do të thotë kom provu tre herë, edhe jam shumë me fat që jam shumë e gëzume që atë ngjitje e kom realizu për ditëlindje të babës tem.